S'mos me fol, kam shumë vite që flas edhe s'kam radhën me fol. E keni radhën gjithë ju. Duhet flisni gjithë ju dhe pse dola? Dola sepse e shoh naltgjatësinë e tij që tallet me ata që flasin e thot kush foli e kush guxon me e thonë këte guxon me e thonë këte ai që ka vu me fol e me ba ligje në parlament Zeqinen. Ai që ka vu në parlament për me ba ligje Frida Krifcen që ju bën Akademinë e Çobetëve. Ai që ju nxjerr parlament për me ju fol Ulsi Manjan. Para Mushaqin. Edhe ana tjetër që ju ka nxjerr parlament për me fol Kaperatën e famshme. Jeni sherit, ju ka nxjerr me ju këtu Lul Bashën, e mani mend sa po bëhet botë e hije. Prandaj, secili nga ju, keni drejt për të fol, keni edhe mend për të fol, shumë ma tepër se secili prej atyne që janë aty ku s'u takon. Mbajeni mend, mos e harroni, Rama në burg, Berisha në burg, Rama në burg, Berisha në burg. Sepse 2008-ën e bën bashkë, vendosen bashkë të dy, që të vendosin ata se kush do të drejtojë këtë vend. E banë ata në Shqipëri që asnjë shqiptar mos ketë ku të ankohet, sepse s'ka deputet vetin, po ka deputetin e kryetarit. Rama në burg, Berisha në burg. Rama burg, Berisha burg, Rama burg.